Asë një jetim, sepse së linë të rama. Pra, a janë këto dëshmi të lidhjeve direkt apo indirekt, unë këte nuk mund të them, po janë dëshmi e lidhjeve të Edi Rams me pistën ruse, të Lulbash. Pse do e shpëtonte? Si mund të, pse do dërhyje ti? Edhe sot i them Lulbash. Absolutisht, mos kujto se mbyllet ky problem. Jo. Do të dalish të deklarosh, të thua shqiptarve, se tani që ka një raport me dhëna konkrete, mos mendoj se kalohet kjo me mbrojtjen që i bën Edi Rama. Jo.